Nuk do psohej edhe pse mbante e vazhdimisht diet, mjekët shokohen kur shikojnë se çfarë kishte vajza në barg. Dietat mund të jenë të vështira, veçanërisht nëse nuk marrim rezultatet që dëshirojmë. Por për Jimmy Conwell, ishim bërë pjesë e jetës tashmë sipas New York Post. 28 vjeçaria prej vitesh po përpiqej të humbiste pesh, por pa rezultat. Ajo provoi dieta me kalori të ulta përpara se të shkonte për kontroll në mars të vitit 2021. Pikërisht atëherë ajo zbuloi arsyen në vërtet që pse nuk binte në peshë. Një tumor 9 kg vazhdonte të rritej në mitrën e saj. Vajza e cila jeton në Texas, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tha se kishte filluar të shtonte peshë gjatë 2 viteve të fundit. Në atë kohë ajo ishte 252 kg. Pas analizave të gjakut, ajo zbuloi se qelizat e bardha të gjakut ishin më të larta se normalja. Pas kontrollit dhe analizave të nevojshme, 28 vjeçaria u nënshtrua operacionit. Ajo u diagnostikua me një tumor teratoma, një tumor që ishte rritur gjatë gjithë jetës së saj. Operacioni doli me sukses dhe tashmë ajo është rikthyer dietës dhe fitnessit. Ajo ka humbur plot 103 kg dhe tashmë peshon 147 kg. Ajo ka treguar rrugëtimin e saj edhe në rrjetet sociale.